Skënderbeu shumpran një tjetër transferimi në mërkatën e janarit. Kryesuesit e Superligës pritet kënë shërbimet e Emiliano Viles, mes fushorit që u largua vetëm pak ditë më parë nga Partizani. Ndërkohë, ditë decizive janë këto edhe për të ardhmen e Kristele Bazaj. Partizani dhe futbolistë larguar nga ekipi kuq janë kthyer në një okazion për skuadrat e tjera të superiores. Pas Renato Malotës, është rradha Emiliano Viles të ndryshojë destinacion. Mesfëshore Dursa ka arritur akordin me Korçarët dhe pritet i bashkohet në anëtare të Turqisë, aty ku Skënderbeu vijon fazën përgatitore. Vila u largua si i padëshiruar nga Partizani, por tashmë i bashkohet një skuadre e cila luan për titullin kampion. Mbetet për të përcaktuar detajet e kontratës dhe roli i Viles në formacionin e Ilir Dajës, në një kohë kur tek Skënderbeu ky repart është mbi populluar. Korçarët kanë konfirmuar se janë ekspertë e merkatos, pasi janë të pavëshur qoftë një ditë fanin e Skënderbeut. Kristala Bazaj po mendohet të shitet jashtë Shqipërisë. Skënderbeu zotron të drejtën e shitjes së lojtarit që në këtë merkato, dhe duke parë interesimin e madh që kanë shfaqur për Abazajn, nuk do të ishte një surprizë që Skënderbeu të vendosë për shitjen e tij. Skënderbeu bleu kartonin e Abazajt për 200.000 euro, por shitja e tij mund të sjellë korçarëve shumë të ardhura.